Ky segment u mundësua pjesërisht nga Sunny Shores Travel. Për bileta aerore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Miq të pasqyrës shqiptare, mirë dita. Fundjava e ardhshme do të jetë mbushur me veprimtari të shumë llojshme festive me rastin e 103 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Janë shoqata dhe individ, madje edhe ambasada e Shqipërisë në Otavë, që ju bëjnë thirrje për t'ju bashkuar tubimeve të natyrave nga më të ndryshmet. Përpara se të transmetojmë thirrjen e përfaqësuese së shtetit shqiptar, ambasadores Elida Petoshati, ju ftoj të ndjekim një blok të shkurtër njoftimesh nga shoqatat dhe entet e ndryshme shqiptaro-kanadeze që veprojnë në Ontario. Me rastin e festës së pavarësisë, Misioni Shqiptar Katolike Lumja Nën Tereza organizon një mbrëmje festive me darkë me pjesëmarrjen e dy këngëtarëve të mirë njohur, Ervin Bushati dhe Albin Andrejaj, të shoqëruar nga Emiliano Talo, Alket Niçka dhe Beko Gjelaj. Ditën e shtunë, më 28 nëntor, në orën 7 të mbrëmjes, në adresën 739 Browns Line në Etobicoke. Biletat duhet porositen sa më parë në njërin prej numrave të shfaqur në ekran. Organizata Vatra Dega e Torontos organizon me rastin e 103 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë një mbrëmje festive me dark më 28 nëntor në mbrëmje duke filluar prej orës 7. Marrin pjesë grupi Shqiponja, Suela Mero, Ismet Hysa, Muedin Studenica dhe Erlin Erdolora. $50 është çmimi për person që përfshin një dark të plot me verë dhe gatime të kuzhinës shqiptare. Ndaj organizatorët lutën të telefononi sa më parë. Sinan Vlasaliu dhe Robert Pirisha vinë në Kanada me rastin e festës së pavarësisë së Shqipërisë ditën e shtunë më 28 nëntor për të kënduar live në mbrëmjen familjare që organizohet nga shoqata Kosova me qendër në Toronto. Për bileta telefononi Sami Ademin ose Albert Berishën. Mbrëmja do të mbahet në Hansa House në Mississauga. Shoqata shqiptare e Hamiltonit organizon një mbrëmje madhështore me rastin e 103 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Janë të ftuar Meda dhe Hamdi Raçi. Mbrëmja do të mbahet në Grand Olympia në 660 Barton Street në Stony Creek, ditën e diel më 6 dhjetor në orën 6 të mbrëmjes. Bileta për të rritur $65. Shoqata shqiptaro-kanadeze Iliria, me qendër në London, më 29 nëntor organizon mbrëmje kulturore festive me rastin e ditës së flamurit. Marrin pjesë dy këngëtarët e shquar shqiptar, Sinan Vlasaliu dhe Irma Libohova. Për bileta duhet të telefononi në njërin për numrave që shfaqen në ekran. Mbrëmja mbahet në 965 Sarnia Road në London. Albanian Families Association of Toronto organizon për të tretin vit radhazi mbrëmjen e vitit ri. Organizatorët juftojnë të merrni pjesë në këtë mbrëmje të gëzuar dhe familjare, ku do të ketë muzikë live nga Hamdi Raçi dhe Vertuna Shemshedini, lojra dhe dhurata për fëmijë, lotari e tjerë. Në çmim është përfshirë darka dhe pijet open bar. Telefononi për bileta jetonin, kujtimin, yllin, jetmirin, Gjankon, Majkun ose Arbenin. Vazhdim thirrja e ambasadores Elida Petoshati për të tubuar në Otavë dhe Toronto në ceremonitë përkatëse të ngritjes së flamurit ton kombëtar. Mirë se vjen, zot Elena. Përmes mundësisë që më jepet nga pasqyra shqiptare, dritarja e shqiptarëve dhe për shqiptarët në Kanada, dëshiroj të përcjell një mesazh të thjeshtë. Në praktik, 28 nëntorit, festës së dashur të pavarësisë, shtohen përjetimet, emocionet, reflektimet, por edhe organizimet festive për të përkujtuar e celebruar së bashku ditën më të shënuar të kombit tonë. Me këtë frymë dhe emocion, ju drejtohem sot të gjithë bashkëngëtarëve të bëjnë pjesë si çdo vit e ngritjes ceremonale të flamurit kombëtar. Të shtunën, në datë 28 nëntor, në orën 11 të paradites, në bashkinë e Otavës, dhe të djelën, më datë 29 nëntor, sërish në orën 11 të paradites, përpara Parlamentit Ontarios në Queen's Park. Të ngritemi së bashku për këto dy ceremoni, që tashmë në kujdesin e ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Otavë, janë kthyer jo vetëm me një traditë konsoliduar, por edhe në një nga festimet kurmore të ditës së kombëtare në të gjithë Kanadën. Si një akt nderimi nga historisë dhe të ardhmeson, nga i vetë komunitetit respektuar të bashkëngëtarëve tanë, ardhur në këtë vend me gjithë trojet shqiptare, nga i Kanadas mike, atë dhe u dëtyre të dytë,
si vetë me rënje e shkëqyra shqiptarët e në teze. Një u takofshin të shpunën në Otavë dhe të djelen në Toronto për para flamurit, krenar që jemi shqiptarë. Të pasqyrës shqiptare, sot kemi të ftuar në minutat tona autorin e librit Magjia e Rilindjes Kombëtare. Fjala është për profesor doktor Albert Frashrin. Ai njihet më shumë si një matematicien me botime të panumërta, si në Shqipëri, por edhe në Itali ku është vendosur pas hapjes së Shqipërisë, për shkak edhe të origjinës nga nëna italiane. Megjithatë, unë do të thosha se ai është më shumë një filozof dhe rastësisht një matematicien i shkëlqyer. Është e vërtet që titulli i veprës së tij mbart dozat të caktuara adetarizmit të shëndetshëm, por në fakt vlerën veprës ia jep thellësia e mendimit, studimi i gjatë dhe i shumanshëm, si dhe intuita e autorit, të cilën ndoshta e ka dhe në gen. Libri ka mesazhe të forta dhe së shpejti do të njohë dritën e botimit edhe në Kanada, falë ndihmës së zonjës Mirela Saraçi. Le të ndjekim bisedën që bashkëpunëtori ynë Sateliti zhvilloi me profesor doktor Albert Frashri në Tiranë në tetor të këtij viti. Profesor, ju faleminderit që pranuat ftesën tonë. Fillimisht do deshëm nga ju të dim se ç'është ky libër, Magjia e Rilindjes Kombëtare. Atëherë, nevoja për të kuptuar rilindjen kombëtare në këtë fazë të demokratizimit, një periudhë gjatë, po edhe mjaft komplekse e ndërlikuar, në cilën vjen e re disa fenomene krahas sukseseve dhe fenomene negative ose fenomene që duhen evituar. Për shembull, ka një farë braktisje të ideve të rilindjes kombëtare edhe të humanizmit shqiptar, që janë dy lëvizjet më të shquara, më të ndritur të kulturës shqiptare. Janë ato dy lëvizje që kanë përcaktu universin filozofik e kulturor të popullit ton, së bashku me gurën popullore, do më thëmë në folklorin. Kjo braktisje ideve është bënë re, si në programin e shkollave, në praktik në shkollave, ashtu edhe në jetën e klasës politike. Në rastin e shqiptarve që ndodhen jashtë shtetit, edhe kjo përbën një nevoj vërtet serioze, sepse janë qindra mijëra, në mos edhe më shumë, shqiptarë që kanë migruar, mes të cilëve pjesa më e madhe janë të rinj. Unë duat kujtoj, shëmbuj popujve, për shëmbull Amerikanë. Në Amerikë ka englez, ka francez, ka italian, ka meksikan, se cili popull edhe nord-afrikan, ata edhe pse kanë shekuj që janë atje, se cili në lëmin e vetë ka një kulturë që dalon nga tjertë. Këta të rinj, nuk mund të jetojnë si pas mendimit tim, dhe më thënë atë jetën e vetë, duke mohu, dhe më thënë, ose duke braktis originat e tyre, sepse si që thash, ato kombet e tjera që shkrien në një, dhe më thënë, ansambl që ka harmoni dhe jep rezultatet e reja, vetëm sepse asnjëri nuk shmangë bile synon të shfrytëzoj sa më mirë burimet e veta. Jo vetëm unë, po edhe të tjerë kanë punu për rilindjen, unë ndoshta jam nga të parët që kam pa në mënyrë specifike të interpretoj rezultatet që gjejnë historianët nga pikpamja e kulturës. Dhe jam përpjekur të rindërtoj ose të shprej qartë pse ne duhet të kuptojmë që ka një univers filozofik e kulturor të kombit, duke nisë nga gura popullore, do më thënë kodet mesjetare, që janë shumë interesante, janë jashtëzakonisht interesante, nga humanizmi shqiptar, që mjafton të kujtoj që humanizmi shqiptar, me Pjetër Budi në krye, është i pari që përpiqet të shqiptarojë, do më thënë të kthejë liturgjinë në gjuhën antare. Kombet e tjera, nga Gjermanët, nga italianë, spanjolët, e kanë bërë shumë kohë pas shqiptarëve. Kisha shqiptare e ka shqipëru me sharin e Gjëmbuzukut. Për shembull, Martin Luteri përktheu Biblën në Gjermani, që e lexonin 5 vetë, se atëherë pak dinin të lexonin, ndërsa Gjëmbuzuku, edhe unë e quaj një zgjedhje gjeniale, ai përktheu me sharin, do më thonë lutjen e Zotit. Para Buzukut ishte Pjetër Budi, një peshkop i Sapës dhe i gjithë diocezës nga Lezhë Shkodër, që udhëzon të priftërin të diocezës që të bënin meshën në gjuhën amtare, sepse Zoti thoshtë të kupton vetëm gjuhën amtare. Ky është një parim i madh i luminist, dhe më thënë në marrëdhënien me tjetërin, njeriu që tjetë i pavarur, duhet të kuptoj atë që bisedon dhe atë që i thonë të tjerët. Këtë popuj të tjere kanë bërë shumë më vonë, edhe pse ky është thelbi i iluminizmit. Natyrisht, iluminizmi në Europë ka forma shumë më të përpunuara, sepse pati kushte që ti përpunoj, ndërsa në Shqipëri vjen në forma fillestare dhe buron direkt
nga urtësia populore. Po, sa kohë keni punuar për këtë libër? Po, temat e ndryshme që kam shqyrtu këtu lidhur gjithnjë me Universin Filozofike Kulturor të Kombit Shqiptar nga 2011. Si është ndërtuar libri, profesor? Keni ju në këtë libër dokumenta, bie fjala nga arkivi i shtetit? Çfarë materiale është keni përdorur në këtë libër? Në radhë të parë kam shfrytzuar të gjitha rezultatet që jep historia në këtë fushë. Domethënë, historianët shqiptar, ndoshta edhe të huaj, kam përdorur mjaft, domethënë për të kuptuar i pari unë, domethënë cilat janë të vërtetat historike. Sepse pastaj këto të vërteta historike kanë nevojë për një interpretim nga pikpamje kulturore. Edhe jam përpjek të njofë mirë gurën populore, do më thënë kodet mesjetare, zakonet, nga botimet. Për shumëll, unë kam shfrytzu shumë botime që janë në arkivat e shtetit, ose që janë në arkivat në Itali, nga bibliotekat e Firenzes në Romë, edhe pastaj edhe të historianëve shqiptare. Këto të gjitha pastaj, unë i kam bashkëngjitur me rezultatet o me atë përpjekje që kam bërë për të kuptuar thelbin e humanizmit shqiptar dhe thelbin e rilindjes kombëtare. Po ilustroj me një shembull shumë të vogël. Iluminizmi shqiptar, edhe pse tre shekuj e gjysë para rilindjes kombëtare, shpreh për gjuhën kombëtare dhe për problemin kombëtar të çlirimit të njëjtat ide që shpreh dhe rilindja kombëtare. Mirë po e pyes veten, edhe e kam paraqit atje që rilindasit nuk kanë pas asnjë kontakt dokumentar me humanistët. Atëherë si ishte mundur që shprehin të njëjtat ide, sepse si humanistët e ashtu dhe rilindasit e kanë piknisjen pikërisht te gurra popullore. Të bëj një shembull. Kodet mesjetare shqiptare thonë, po të regoj një, thotë, anmikun mos e duj, po baj respekt, baj kujdes për respektin e tij. Ta shikoj për këtë shekullit të 15. Kjo thotë që ti, do më thonë, po e ke armik, po duhet ta respektosh. 200 vjet më vonë, Volteri thotë, nuk jam dakord me mendimin tënd, po do të jepja edhe jetën që ti të mund ta shprehësh mendimin tënd. Natyrisht, gura popullore shqiptare ka dhënë në një thelb, pa përpunu në vepra si që ka bërë iluminizmi europian. Por ama kjo ka qenë mundësia saj kohë. Dhe këto dy lëvizje kombëtare, do më thënë si humanistët, ashtu edhe rilindja kombëtare, e kanë shprehë mjaft qartë. Ky segment u mundësua nga Old Mill Cafe, gatimet e traditës shqiptare dhe ngrohtësi familjare. Old Mill Cafe, East Mall dhe Rathbone. Dhe portarët e mesazhit kësaj vepre, cili është ai? Atëherë, unë mendoj që çdo njeri, qytetar, ka shumë qytetarë që mendojnë se qemi në shqiptarët, çfarë kemi bërë në shqiptarët. Ka shumë njerëz të huaj, unë kam parë, kam për 25 vjetësh, unë jam në Itali, shof edhe kopje të reja, njerëz të ri, që me fëmijët bëjnë, flasin vetëm italisht. Unë me fëmijët e mi në Shqipëri kam folë vetëm italisht, sepse ishte nëna ime italiane, po dhe babaj nga Ferashëri, po kishte shtetësi italiane. Ndërsa në Itali, unë jam ndoshta nga të paktët që me fëmijët flas vetëm shqip. Edhe fëmijët e mi, edhe librat, domethënë që ju çoj në poezi, në edhe esej ju kam çu për shkak të Blendi Fevziut, i lexojnë me dëshirë. Nuk mund të realizohet një njerëz jashtë origjinës së vet. Unë që u them këtë shembull, shqiptarët e Kalabrisë, shqiptarët e Ulcirës, të Palermës, të themi në Sicili, që janë nga kanë 5 shekuj, ata të gjithë në shtëpitë e tyre flasin shqip. Ata mbajnë akoma kostumet kombëtare dhe ata nuk kanë humbë asgjë në inserimin në kulturën dhe në botën italiane, veç se e kanë një identitet më të pasur. Sepse vërtet në mënyrën e sjelljes, në atë aspektin kulturor të jetës së tyre, ti shef elementet të dy qytetërimeve që kanë gjërat përbashkë, po kanë edhe dallime. Profesor, ju jeni matematicien. Keni botuar madje shumë librat të natyrës së punës suaj. Si ndodhi para që ju botuat këtë libër ndryshe nga që keni botuar më parë? Atëherë, unë këtë prirjen ose dëshirën për letërsinë, për filozofinë, e kam pasë që në moshtëre. Në moshtëre shkruisha edhe poezi, po si shkruisha i grisë, bile të them një kuriozitet, Rinushi Drizi, që është një nga kritikët më të pavarur të kohës e realizmit socialist, më dërgon, a i ka vdekur në Amerikë, po a i kishte një poezi time në vitit 66.
edhe unë e kisha grisur, po që ditërisht aje kishte ruetur, edhe më thot një miku im, një shoku im i ngushtë, që ka rinushe kërko adresën tënde, të mos e zgjas, aje më dërgon me letër, letërën e zvedhur të asaj poezie që e kisha ruet, e konsideron të shumë të ndjerë, shumë e nëse e kam pas këtë pasion, po naturisht nuk mund të shkruaj atëherë, sepse o do shkruaj të bëjë propagandën e partisë, ose duhet ishe i pavarur dhe këtë nuk mund të bëjë. Unë kam punu për matematikën, kam dhënë mësim, kam shkruaj mjaft libra, në bibliotekën kombëtare janë rreth 90 skela me punimet mia si autor ose bashkautor, por kohët e fundit që kur kam vajtur në Itali, unë përveç matematikës kam botu mjaft edhe atje, unë jam interesu shumë për hapsirën në shkencës dhe artit, kam botu një numër shumë të madhë saxhësh, ese në Itali, për shkencën dhe artin, kreativitetin, njerëzor, spiritualitetin, dhe jam duke u përpjekur kohët e fundit që t'i shkruaj dhe në versionin Shqip për t'i përshtat, do më thënë, ambientit kulturor shqiptar. Që nga vitit 2011 kam qenë mjaft i interesuar për problemet e rilindjes. Unë jam rritur me vargjet nga gjyshi im që ishte një njeri, kishte studiu në Zosimea, punë ishte intelektual, punon të nga Austria, Nistria, edhe ai na formoi poezit e najmi si gjithë të vejlit. Por atëhere, shkolla atë që bënde për rilindjen, thelbin e ideve të rilindjes që kishën bënë me lirin, ajo nuk i paraqiste. Ne e kemi kuptuar rilindjen shumë kohë më vonë. Profesor, e diçka të fundit, në planet për ju, se çfarë keni ndërmend të bëni? Atëherë, unë në vitin 2000 në Itali, një filozof Dario Antizer i Universitetit Luis Teron botoi një romanin tim, që thotë, unë e quajta atë roman Orme sull'acqua, gjurmë në ujë. Po ai e donte të kishte një referencë për botën shqiptare dhe pastaj ia vura titullin La mara favola albanese, do pralla e hidhur shqiptare. Ky roman është përhapur mjaft në Itali, madje ka hyrë edhe si narrativ komplementare në programet e liceve shkencore, unë e gjej në katalogët edhe sot të librave shkollor, e gjej edhe në shumicën ndërmuese të bibliotekave më të rëndësishme të Italisë. Unë kam mbaruar ka një vit një roman Il sogno di un musicista që do e botoj prapë në Itali, po këto dyja dua ti përkthej edhe në Shqip, e kam dëshirë se ti botoj me një botus shqiptar që edhe në botën shqiptarë të jemi. Edhe jam përpjek të reflektoj un po këto cilësi të botës shqiptare edhe në regjimin diktatorial. Promovimin e këti libri e bën për këtë botim e bën 25 maj në Tiranë, në salën, një salë të hotel 15 kacit. Tashi ata po e përgatisin në Toronto, më thanë, një version të këti libri. Unë shkurit edhe një parathonje për botimin kanadez dhe shpresoj që së shpeti ta shof atë libër që uroj edhe mendoj që tjeti dobishëm për të rinë shqiptarë të botës anglo-saksone. Përfitoj nga rastit, uroj të gjithat mirat njerëzve shqiptarë të Kanadas, që unë i kam pa pjesërisht edhe në para disa viteve që isha në Toronto, që uroj sidomos sukses edhe të rinjve, që kudo që janë, po japin shumë bëj shumë pozitivë. Faleminderit juve. Ky episod u mundësua pjesërisht nga Mashu Mashu, kuzhinë mesdhetare dhe shërbimi për zemërt nga staf shqiptar, vend ideal për prenotime individuale ose në grup, si dhe për take-out. Dhe tani miqtë e emisionit tonë është radha e bloku të dytë të njoftimeve komunitare. Më 26 nëntor, ditën e njëjtë, në orën 8 të mbrëmjes, në Universitetin e Torontos do të shfaqen tre komedi filmike të aktorit dhe regjizorit Gent Beko. Veprimtaria organizohet në bashkëpunim me Futures Past Events. Biletat kushtojnë $12.5 dhe mund të porositen në njërin për dy numrave, 416-939-7525 ose 647-654-3224. Mjeshtri i disa gjinive të artit figurativ, Hyt Bitarelli, sjell për art dashësit një projekt të ri, figurën e mbretit Gent të Iliris. Është një bazorelief që formën e vetë përfundimtare e ka të tonuar në bakër. Me këtë figurë, Tarelli plotëson gjithmonë më tepër galerinë e figurave të shquara të popullit shqiptar në shekuj. Projekti me figurën e mbretit Gent është sponsorizuar nga Albany Pizza. Porosit pranohen në numrin e telefonit të autorit. Jam shqiptar, jam autokon, jo nuk mahem, do të letra. Sofra shqiptare ju mirëpret ta festoni ditën e pavarësisë më 29 nëntor të dielën në orën 5 pasdite në Pearl Banquet Hall në Toronto.
do të ketë një darkë të bolshme, verë në tavolin, si dhe muzik live nga Hajro Ceka, Ardian Jaku, Beku Gjelaj e të tjerë. I ftuar edhe humoristi i Madh Shkodran Gëzim Kryja. Për $70 për të rritur, do të kaloni një mbrëmje të paharruar në Pearl Banquet Hall në 29 nëntor me sofrën shqiptare. Aldo ju fton të festoni 103 vjetorin e pavarësisë ditën e diel më 29 nëntor në Thorncliff Banquet Center. Është i ftuar mjeshtri i këngës popullore Ylli Baka, i shoqëruar nga Likja i Thirit, Alket Niçka dhe Emiliano Talo. Do të ketë ushqim të bollshëm, masa të plota sigurie dhe një shërbim për familjar. Çmimi për të rritur $80. Pija e parë është e përfshirë në çmim. 29 nëntor, ditën e diel në Thorncliff Banquet Center. Të dashur bashkëdhetar, mbrëmje argëtuese me rastin e 28 nëntorit ditës së flamurit ton kombëtar. Muzik live me grupin tashmë të njohur Toronto Boys, Shkëlqim Tafaj, Lorenzo Dushi, Gzim Topçiu, si dhe TJ. Për rezervime dhe informacionet e mëtejshme telefononi në numrat e më poshtëm. Miqtë e emisionit ton, të shtunën e ashme, pra më 28 nëntor, në orën 10:30 të mëngjesit, në Revue Cinema këtu në Toronto, Pasqyra Shqiptare organizon premierën e dokumentarit Vjeshtë dhe Shpresë. Është një dokumentar që pasqyron historinë 25-vjeçare të shoqatës së bashkësisë shqiptaro-kanadeze. Ju ftoj të merrni pjesë. Faleminderit për vëmendjen dhe miropafshim.